Nuk kam qenë në dijen fare. S'ke qenë në dijen? Jo, jo. Çfarë vendosur? Për çfarë ju akuzon prokuroria? Për shpërdorjen e tyre. Në lidhje me çfarë? Me rastin në një ku kam qenë në kohën e ushtrimit të tyre si shef krimesh. Çfarë qëndrimi keni ju për këtë akuzë prokurorisë? Ju kemi bërë në sallë. Çfarë ka ndodhur në ato kontrollë? Ida, sepse thuhet në dosjen e prokurisë së Gjirokastrës që janë shmangur dhe ka dyshime edhe për bashkëpunim. Edhe një gjykime të bëjnë në sallë dhe nuk di çfarë të bëjë. Jeni kryepashkiake dhe çfarë do të thoni qytetarëve se dihet që do të avionin detyrën e kryet të bashkisë, ndjeni ndoshta të moralshëm të jepni në dorëheqje për të përballur me drejtësinë? Patjetër, nëse do duhet, po. Nëse do duhet, po. Kush merr vendimin për t'u larguar nga? Vetëm. Do largoni nga zyra kryetare të bashkisë për të përballur me drejtësinë? Pas bëhet fjalë.